Tema: Zhvillimet fetare dhe politike në Europë dhe në perandorin Osmane. Reformimi Kishës Katolike, Protestantizmi. Pas ndarjes së Kishës Katolike dhe Ortodokse në vitin 1554, dheri në fillim të shekullit të 16, kisha katolike europiane ishte unike dhe e centralizuar në ndretimin e Vatikanit. Ritualet fetare ishin të ngurtësuara. Biblia ishte e shtypur vetëm në gjuhën latine dhe lexhimi bëhej vetëm në gjuhën latine, ndërkohë që kleri katolik bënte shpesh edhe shpenzime të egzageruara. E gjithë kjo praktikë fetare binte ndesh me frymën liberale dhe humaniste, e cila përçoi nga rilindja europiane. Përplasja mes frymës liberale humaniste të rilindjes me idet konservatore të klerit të lartë katolik ishte si e pashmangshme e si nëziti e kësaj për plasje si do të shërbende dhe autorizimi në vitin 1515 nga Papa Leoni X për një shqitje të rejtë të indulgencave për të financuar ndërtimin e bazilikës të shën pjetrit në Romë, gjë që nuk pati edhe suksesin e pritur. Si reakcion në ajtyre, Martin Lutheri, një prift katolik Gjerman, në vitin 1517, paraciti 95 teza, kundër indulgencave, si një orientim trektar i kishës apo dhe për reformimin e saj. Në vitin 1520, Papa Leoni X dënoi idetë e Luterit, ndërkohë që perandori Austria Karli V, që mbronte autoritetin papal, dogji shkrimet e Luterit, i cili megjithse nuk hoqi dorë nga debati Luteri botoi manifestin e fisnikërisë kristiane të kombit gjerman. Në manifest, a i propozonë redukimin e praktikave fetare, lirinë e kristianizmit, barazin e të gjithë besimtarve para zotit, të drejtën e klerikve për të kryuar familje. Reagimi i grupeve të ndryshme shëqërore nda ideve moderne dhe reformistët të luterit ishte i ndryshëm. Një pjesë rëndësishme e klerit katolik të cilët kishin së humanizmit, ishin kundër skolastikës mesjetare dhe përkrahën i detet ti, Ishte merita e vetë luterit që lidhi kristianizmin me modernizimin e kohës. Fisingria Gjermane me në krye Klaus von Falkenstein e përkrau luterin, ashtu si dhe humanistë të tjerë apo artistë të ndryshëm. Reforma e kishës i dha mundësi grupeve të ndryshme shëqërore të shprejnim paknesit e tyre, duke i dhenë mesajit evanqelist një dimension revolucionar. Në këtë krim, i kanë deshente, fshatarët Gjerman të revoltuar, përzien kërkesat sociale politike me ato fetare, gjë që nuk u përkra nga luteri, i cili ishte përzgjidhje pajsore të problemeve brënda kishës. Krau radikal i reformës arriti dhe në detyrimin në forës të pakëzimit të gjitha tyre që nuk ishin kryer njërit të tilë. Pavarësish këtyre ekstremiteteve, Luteri u angazhua në riorganizimin e liturgjisë të re, në gjuhën gjermane, duke i dhënë kështu për herë të parë një populli mundësinë e lutjes në gjuhën e vet kombtare, pra përktheu Biblën në gjuhën gjermane. Një ndryshim kaq i madh ku mesha gjermane bazohet në leximin e Testamentit të Ri dhe kryerja e ceremonive bëhej në gjuhën gjermane, patjetër që pati pa ndikim pozitiv sidomos në reformimin e kishës katolike. Reforma luterane në vitin 1529 kishtë gjetur përkraje mjaftë të gjërë në qytetet Gjermane. Po këtë vit, 6 princër dhe 14 qytete refuzuan dekretet për për lirit fetare duke deklaruar Ne protestojmë. Pre nga levizja reformatore mori emrin protestantizëm. Protestantizmi u përhap edhe jashtë Gjermanisë, sidomos në Danimark, Suedi, Finland, Francë, në vëndet e ulta, Zvicër apo Angli, si dhe për krajin e mbretit të Francës, Henry II. Kundërshtari kryesori protestantizmit krasë Vatikanit ishte perandori Austria Karli V, Ferdinand i Par, që pasoj Karlin e V, i cili në vitin 1555 në nëshkroj pachen e Vatikanit. Augsburgut duke pranuar të drejtën e princërve dhe qyteteve të lira që të zgjidhnin vetë religionin me kusht që ky religion të ishte i njëjtë me religionin e sovranit. Gjithashtu u pranua dhe laicizmi i pronave kishtare në favor të sovranit. Në mesin e shekullit të 16 protestantizmi ishte pranuar dhe në Zvicër, Skoci, Hungari apo Poloni. Kras Lutherit, një figur mjaft reformatore që formuloi idetë e tij për protestantizmin, ishte dhe Jean Calvin. Ai botoi në vitin 1536 veprën e tij madhore, Institucione Religioze Kristiane. Në këtë vepër proklamohej sovraniteti absolut i Zotit prej nga vjen dhe vet besimi fetar. Jean Calvin u përpoq të shikonte botën sipas pikës së shikimit të Zotit, duke predikuar se ai që nuk i bindet Zotit bëhet skllav i mëkatit. I vendosur në Gjenev, Jean Calvin në vitin 1541 botoi urdhresat klerikale. Në bazë të tyre qëndron kisha lokale, e cila drejtohej nga një këshill i përbërë nga pastor, doktor në teologji apo dhe djak, të cilët merreshin me jetën morale të komunitetit. Si pas ti, ndaloshin lojrat, dehja, vagabontajë, valzimet, duke kërkuar kështu të ruaj pashen midis kristianve dhe duke zgjedhur pastorin nga vetë komuniteti. Zhan Kalvin luat një rol të rëndësishëm në diskutimet përsa e përket besimit fetar. Reforma ati u përhap në vëndët e ndryshme, ju vetëm në Europë, ku dalohet Franca, por edhe në botën e re, pra në vëndët që sa po ishin zbuluar nga zbulime geografike. Protestantizmi hyri vonë në trojët shqiptare. Pasi vetëm në vitin 1827, kemi Biblën e parë në gjuhën Shqipe. Ndërë protestantët e parë të shuar shqiptar ishin dhe Gjerasim dhe Sevasi Qiriazi. Qfar ishte kundër reforma dhe qfar ishin jezuitët? Në vitin 1525, në Trento të Italisë, umblodhë koncili Trentosë i cili kishtë mision të i bënd të balë reformacionit apo të riafirmon të e pushtet në papve të klerit, sidomos atë pushtet në bi laikët apo dhe ruajtjën e traditës në rritet fetare, duke legjitimuar në darin e kryshtërimit përrendimor në katolicizm dhe protestantizm. Për të bërë balë protestantizmit, u kryua në vitin 1534 urdri jezuit me themeluës i njatës i cili u quaj dhe generali i urdhret, pra kryusi i urdhret. Misioni kryesor i jezuitve ishte mësimi, predikimi fetar, me qëlim konvertimin e protestantve. Në aktivitetin e tyre, jezuitët nuk nguronin të ndërmenin dhe veprime radikale të quajtura inkuizicion si persekutimi, burgosja, djegja në turën e druve të kundrështarve sidomos, apo djegja publike e librave të cilet konsideroshin si heretik, shkatrimi veprave të artit e tjerë. E viktimat të inkuizicionit, si shu e dini, kanë qënë dhe Gjordano Bruno, apo njërës të artit dhe të kulturës, të cilet konsideroshin armiqë të kishës katolike. Inkuizicioni përndoqi edhe hebrejt, të cilët ishin shpërndar në vende të ndryshme të Evropës. Një nga pasojat më të mëdha të ndarjes midis katolikëve dhe protestantëve ishin dhe luftrat me sfond fetar, të cilët përfshin Evropën dhe që kanë sjell pasoja mjaft të mëdha në hartën politike të saj. Perandoria Osmane dhe përhapja e islamizmit në Evropë. Kur është ekspansioni më i madh i kësaj perandorie? në shekujt 15-16, ku përveç Balkanit, Perandoria Osmane i drejtojt dhe Europës qëndrore, ndërto dhe Hungaris apo Vienë. Një zgjerimi tjil u shëqërua me përhapin e fesë islame në një pjesë të madhe të teritoreve europiane në nësundimin Osman. Me gjitha të, feja islame nuk mundi të përhapin në gjithë këto teritore, qovë dhe përshkak të qëndresës së fes katolike apo ortodokse slave dhe asaj ortodokse të drejtuara nga patriakana.